Përshëndetje, unë jam Armandi dhe sot do realizojmë një recetë franceze. Sot do bëjmë œuf morette. Është një recetë de la region Bourgogne. Është përbërë me vezë që piqen në verën e kuqe. Do të shikoni, do i shtojmë dhe disa produkte të tjera, disa përbërës që do vinë të krijojnë një pjatë tepër fantastike. Le t'ja nisim. Për recetën kemi nevojë pak gjalp, një shishe verë të kuqe, pak miell, dy kokra vezë, pak prosciutto, karrot, kërpurdh, qep, majdanoz dhe një kokër hudhër, pak buk, kripë dhe piper. Si fillim do përgatisim perimet, do ja nisim me karrotën, do të prej dy anët dhe pasi i kemi hequr lëkurën, do e presim në këtë mënyrë. Dhe do bëjmë kuba të vegjël. Vendosim karrotën në pjatë dhe do presim dhe qepën në të njëjtën mënyrë. Presim dhe kërpurdhën dhe majdanozin dhe do e grim shumë hollë. Ja pra dhe perimet tona janë gati, janë të prera, tani kalojmë tek pjekja. Si fillim, do hedhim pak gjalp. Pasi gjalpi është kryer, do hedhim prosciutën. Tepër i shishëm. Këtu kemi dhe ujin ku do zim vezën. Në ujin do i shtojmë dhe pak uthull të verës së bardhë. Dhe do e lejmë që të marrë i valë. Pasi prosciutto është pjekur, do të ndalim gatimin dhe këtu do të hedhim në një pjatë dhe do të arrujmë për më vonë se do kemi akoma nevojë që do t'i bashkojmë të gjitha produktet në fund. Dhe do t'i hedhim qepët dhe karrotën që të kapërdisen të gjitha së bashku, do të marrin shijen e prosciuttos. Pasi karrota dhe qepa janë skuqur së bashku, i shtojmë kërpurdhat dhe i shtojmë dhe prosciutën. Dhe në këtë moment do hedhim pak miell. Çfarë do bëj? Që do bëj që mielli pastaj do të lidhë kremin e verës së kuqe. Në këtë moment do shtojmë dhe verën e kuqe. Shtojmë verën e kuqe dhe do e lej të zihej për rreth 30 minuta. Shtojmë piper, kryp. Ne do përgatisim dhe bukën e thekur. Do presim dy copa bukë të kësaj trashësie. Dy për person, unë po bëj një dy pjata, por ju mund të prisni dy për person. Dhe në këtë mënyrë do t'i vendosim të theken në furrë për gjatë 5-6 minuta në 180 gradë. Pasi nxorrëm bukën nga furra, pasi është thekur mirë, në këtë mënyrë do marrim një hudhër dhe do e fërkojmë në këtë mënyrë që të japin gjithë atë aromën dhe shijen e hudhrës bukës në të dy anët. Pas 20 minutave, shikoni si është reduktuar vera dhe ka krijuar një krem shumë të shishëm. Dhe këtu ndalojmë dhe pjekjen. Tani do realizojmë dhe pjekjen e vezëve. Vezët duhet t'i thyjmë dhe t'i vendosim në një enë të vogël, por pa i qarë të kuqen. Është shumë e rëndësishme. Ja pra, në këtë mënyrë, pasi uji që kemi këtu me uthullën e bardhë ka vluar, por jo shumë siç e shikoni, ka vetëm me flluçka të vogla, do vim dhe do i vendosim në këtë mënyrë. Nuk kemi nevojë që ti lëvizim më fare. Do vim të vendosim dhe vezën tjetër. Dhe fal uthullës së bardhë, veza e bardha do mblidhe dhe do kemi një pjekje perfekte.
Pra, pas 2 minutave pjekje, vezet tona janë gati, siç mund ta shohim. Janë kremoze për brenda dhe do vim t'i vendosim në një pjatë. Pasi të gjithë përbërësit janë gati, le të vazhdojmë me përgatitjen dhe prezantimin e pjatës. Por vetëm pak para do hedhim pak majdanoz të freskët në përgatitjen tonë me karrota. Si fillim do vendosim bukën e thekut dhe të parfumosur me hudhër. Pastaj do vim të vendosim dy vezët mbi bukën e thekur, duke përfunduar me garniturën që kemi bërë pak nga më para në këtë mënyrë, duke vendosur pak nga sipër dhe me pak salcën, dhe veza jonë merë ngjyrën e kuqe. Vendosim dhe pak kopo të kërpurdhës krudo. E pak bukë të thekur në formë qipsi dhe me pak petale të qepës së re në këtë mënyrë. E përfundojmë me pak majdanoz, pak piper, kryp Ja pra jemi edhe në fundin e kësaj recete, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Unë do ta provoj. Shof, a është ajo shija që unë dëshiroj. Go. Është vërtet shumë e shijshme. Është veza që ka të pjekjen e duhur, si dhe kremi që kemi hedhur nga sipër i ka dhënë atë pjesën shumë të ëmbël dhe shumë të mirë, dhe bukës së fundi nuk është as pak e fortë ashtu si mund të mendoj, sepse kremi e ka zbutur. Është një pjatë shumë e shijshme, shumë e thjeshtë për të përgatitur dhe unë për ikit ta marr, sepse është. Shumë faleminderit edhe një herë. Më pafshin.